E shihni këtë këtu? A shihni këtë këtu? Kjo është tokë, por nuk është tokë pa truall. Është tokë me dokumenta, me njollë ndërtimi. Shikoje pak ka qe shtëpi e vjetër këtu. Ti që do të blesh truall të vjetër, këtu investo çmimi 65.000 euro të diskutueshëm. Shikoje pak këtu. Është rrugë e madhe. Shikoje pak më ndiq pak. Është rrugë e madhe. Shikoje pak truallin i vjetër. Janë 1450 metra tokë në dokumenta dhe 300 metra truall vjetër. Trull me ndërtesë, po. Çmimi është shumë i arsyeshëm, pra 65.000 euro doktor Gjoni, ne do ta diskutojmë pak. Nga 75.000 euro është ul 65.000 euro. Shikoje pak korrendin. Drita internet, Jemi ujë, në lagjen, Flak për tik për sukth. Për- Është për veni këtë që sukth. ti duhet vendosësh. Janë shumë pak lek pra aq. Këtu këtu Është ndërto biznes, ndërto vila. për të dush këtu. Mundësia këtu është për shtëpi, për vilë, për trekaçe, për katërkaçe. Mundësia është dhe për biznes, për kapanon. Ta që mirë buzë rrugës. Shikoje pak. Këtu investohet. Nëse ti apo miku jo don të investoj, këtu investo sepse këtu është siguria më e fortë për të investu. Dhe për aq lek sa bëhet llafe për 65.000 euro, investo respekte nga Afrim Hasa dhe Nga Gjen Marku. ciao të gjithëve, investojnë sigurt me dokumenta, urdhëro.